Til Ashton, sija e kësaj deklarate të sotme të kuvendit dhe natyrisht solidarizimit me Srebrenicën, po e quaj edhe një herë ngjarje më e rëndë, masakra më e rëndë pas luftës së dytë botërore. Po kushtim është deklarata e cila realisht e përkujton, jo veç e përkujton Srebrenicën, sepse masakra e Srebrenicës është përkujtuar në Kosovë, do thotë se si çdo vjet, për çdo ditë, për çdo mohon sepse vetë kosovarët e kanë përjetuar dhimbjen e humbjen e madhe njerëzore dhe sot kjo ditë e përkujtimit koincidon me praktikisht me dy çështje që latun e duam me ngrit për diskutim sepse gjithmonë këto data përkujtuese duhet me na nxit me debatu për çështjet tona. Edhe të Kosovës, edhe të Bosnjës e Hercegovinës. Na ende nuk e kemi njohjen nga Bosnia e Hercegovina, sado që populli i Kosovës dhe populli bosnjak kanë një solidaritet, por nuk u nin ndonjë ngritje zoni të madh në Bosnjë për njohjen e Kosovës, ndonjë protestë. Pse jo, ndonjë blokim të ligjeve që prekin interesat e sidomos e komunitetit serb atje, pse jo, por kanë hesht. Dhe, e dyta, Kuvendi i Kosovës ka hesht, ka ditë me hesht, për dy aspektet që janë kruciale si pas meje, kure përkujtojmë gjenocidin Srebrenicë. E para, Kodi Penal i Kosovës nuk e përfshin burgin ose dëshkimin për mohim gjenocidit, por njerëzit që mohojnë, si ka ndodhë me ish një ministrë të Todosijević, ai është dënuar në bazë të urrejtjes ndërnacionale ndërfetare, por jo për mohim të krimeve të luftës për kasi gjenocidit, dhe u dënu për u lanë i lirë. Ne, se u dënu me 3 vjetë borë. Po dënu, po e ka hirë... Te zinë më rëma, fillimisht se nuk thash aty, po... Po që kote se prejma, në ndimi... Po që ka thash unë? Ndo më hanë. Po, vazhdo, më toshë, po. Pra ndaj, Kodi Penal i gjdo Republike Liberale. Do duhet a përshinte denimin, me burgim, dhe shkimin e mohimit gjenocidit. Kjo ka të bëje për e këdo më hanë. Gjenocidin Srebrenicë, në Bosnjën në tonësi, por edhe tendim, po flasë me gjuhën zyrtare, për pjekjen për gjenocidin Kosovë, sepse Kombet e Bashkuame dhe aleatet tonë, madje, kanë zyrtarisht the thonë se gjenocidin Kosovë është pengu me bombardimet e NATO-s, sepse gjenocid, si pas fjallurit të OKB-ve, është zhdukje e një popullësie të tërë, një kulturë, një feje, një etnije, ose pjesë të saj. Ndërka që në Kosovë ka elemente të gjenocidit, por duhet me ekspert shumë të forët ligjorë për me ngrit pa di gjë që po ashtu Kuvendi i Kosovës për këto prej pavarësisë 2008 e deri më sot po ashtu nuk e ka bon. Ngritje e një padije me elementet fuqishme të cilat do t'i thëmë dy elemente ma shumë dhe për këtë pjesë vazhdojmë. Ka mujt me bon për mes Shqipnis ose një shteti aliat padin da i sërbis për krimet luftës dhe një përpjekje për gjenocidit. Ose dhe për mes Bosnjës. Ose dhe për mes Bosnjës. Ama për mes Bosnjës dhe shta duhet të tjetër dhe miratimi tjetër. E Republika Sërbë. Kërësisht tre partite, është qartë kjo, mirë po, qaj ushtri gjenocidale para një javë dite ka marshun për jetër, në Bosnjën, Bosnjak kanë heshtë. Unë e s'muj me të leru, s'muj me imaginu kësë situatë. Po duket që kanë heshtur bashkë njërë? Kanë heshtur, kanë folë, në fjallë kërë.